Ja si bet autostopi. Rindi vajzat e botës atje. U këthyje. U këthyje, u këthyje. Kur që unë bëj si kur nxjerë fotografie dhe sa vinë ata, hopa, hitem, jam dhe u, them. Që të nalojnë ata. Stili vetër, këj, këj. Po vjen e u këthyje shpet ati. Erdi prapa e tipi me selfie. Po. Oh, oh. Na, vetë mërë dhe barë. E pa malore atje, në zori keshë. Rindi botës e quen se është, jemi në këtë. Jemi në Amerikë këtu. Kemi në Australi, bën surfing. Vim dhe ne, mama. Opa. Shishi. Na vetë e mordërzi. Që kisha të shkopa shtu. Bën bota. Edhe ne bëjmë akoma autostop, sa të prapa metur. Bëja moj, grej moj dorën. Po jo si kur dhe vrasim, futu moj bërdan të këtu, futu në rrugë. I dalë më para. Futu moj në rrugë atje, i delë për para, dhe vras tjetëri. Opa, i thot, maja atje, i thot. Ah, more, do ngelemi këtu.